Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. La boksiorin për bardhin, Sara i përgjigjet deklaratës së stresit, teksa ishte i ftuar pa kohë më parë në fan club, stresi ka bërë një reagim në lidhje me veprimet e Sarës brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Ai u shpreh ashpër pasi tha se modelja ka lënë jashtë një lidhje me boksiorin dhe se ai me besim e kishte lejuar të hynte brenda, ndërkohë që ka krijuar një raport të ri me bardhin. Sara Gjordeni, e ftuar në Shqipëri live, ka reaguar për këtë deklaratë, e cila i shuan të turpshme, pasi tregon se ka mbështetur në rrugtimin e tij në Big Brother dhe për hir të miqësisë së përbashkët nuk duhet ta kishte reaguar. Arkimedi, jo stresi, sepse ne njihemi nga njerëz të përbashkët që ai ka shumë respekt. Nuk e kam kuptuar guximin e Arkimedit për këtë fjalë. Së dyti më ka një bord sepse nuk më ka njohur në marrëdhënie me Jurgenin. Unë e kam mbështetur në Big edhe e kam votuar. Votat për të janë në telefonin tim. Duhet të vi tur për atë deklaratë. Do kemi një bisedë për të sepse është e pavend. Ai e di shumë mirë që ka impakt dhe ka gjetur guximin që të më akuzoj se kam dashur të marr famë. Ai e di shumë mirë për projektet që më ka ofruar dhe i kam refuzuar. Arkimedi, për hir të miqësisë time ndaj tij dhe ndaj njerëzve të tij të përbashkët, nuk duhet më kishte goditur, është shprehur Sara. Ishëm kurrentja u eliminua nga Big Brother VIP pasi shtyu Francesca në tualet pas një debati që përfundoi me ofendime të rënda. Jepni mendimin tuaj. Si e komentoni deklaratën e Sarës kundrejt stresit dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajme të tjera. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.